She's funny. Me kanë kështë dosh No, you're funny. Oj Alba, me kanë kështë dosh me do në nominim kukën. Me lëndrimin i pari, Po, pastaj edhe me ty, po. pastaj me Elionën Vllai doja, madh që ajo nuk u kon klishe që e kena bu, që ajo dash me ndohu. s'kam zemër. Po si konkurencë doja me Elionën, kuptimin e lojës. Okej. Me disa gjëra, po sikur nuk dua më tani se Ai u bë shumë e dimshme situata. që piqet nominim atë furt. Si? Ai Jo, i kam arsye personale, s'ka lidhje ai shoh të fort apo i shoh kështu, të dobët. Thjesht për arsye personale gjëra që kanë ndodhur. Doja edhe me Edin, po tash kjo situata që krijohet me Dolçën edhe aty sikur s'kam Edin. Jo se ta them unë vetën që unë jam e fort kam për t'i nxjerr, po ekziston rrezikshmëria që edhe mund dale tjetër, jo unë, kupton? Ekziston opsioni, 50-50 është. Jo për me e bë vetën mendje madhe. Ja, që është bravo. Po para një jave isha kështu, para se dalin historit isha kështu, ma kishte dhënë mundësi vllai i madh 4 javë radhazi. Nominim kok me lëndrimin, me Tonin, ty do me thënë me Elionën dhe Edin. Dhe një muj gjithë shtëpiat ishin pushim. Ta japin, me shumë e lyp. Vend podcastit lype që ta japin. Jo, unë duhet me kërku tani mënyrë, se ata thanë këtë të tualetit e kanë heqë, unë nuk di çfarë mënyre tjetër mund t'jetë nominim kok-kok. Vetëm po u shajte njëri me tjetrin më. Nominim kok-kok. Po ti nuk jes vajzë që shonë. Unë s'di, unë vetëm po e bëra kështu. Më thot tjetër në i laf edhe unë vetëm t'ja këpus kështu, pastaj them kërkim falje publike, thjesht doja me dal nominim kok-kok. Ti aq që fort. Këtë gjë besoj se kam për ta bë. Aq që fort ke atë ditë, se që automatikisht mas ju fotëm toalet, e pave çabone, edhe the do i kërkoj vllajt mat në Apple një mundësi. Po pastaj, pasi më bullizove, ndryshova mendje. Bullizova? Po. Çfarë bullizova? Ti edhe që ishit e Toni me Edin Ana, që u knaqën pastaj A marrë. kupton një fjalën bullizim? Po, po. Je ti ajo e vetmja që ki bullizum këtë shtëpi, asnjë tjetër. Kamerat kanë tregu se si ti vazhdimisht ja një organazi, shaj, ofendon, pa gjithë aty në ofendime, pa gjithë aty presioni që e ki shkaktu, pa gjithë aty strese, prap se prap, nuk e ki marrë guxime, me dalë dhe nuk kërku falje banorëve, për shqetësimin, për ofendimet që ako mjep. Edhe del këto shet moral, ti e personi i fundit që du të me folë për moral, ti e personi i fundit nuk e di që nuk e shet. Ti edhe njerëz ti ki shajt parin e të fundit. Unë kam shajt sistemin. Gjitha aspektet. Unë kam shajt sistemin, unë e shoh që sistemi mund t'jeti korrupsionum, unë e them sistemi pis. Unë sistemin e kisha jo me ju. Normal që sistemi ka me reagu, normal që pse ka reagu sistemi si pas teje? Pse ka reagu sistemi si pas teje? Pse ka reagu sistemi si pas teje? Sepse ki shajt ki bullizu. Jo fare, asë një ofendim s'kam përdor. Për shfar arsye ka reagu? Unë të thoja ty të lutem, mos e përdor fjallën, ti e përdore, palim zyrtar, po kome ta bo prap. Hit e boni. Po kome ta bo prap, palim zyrtar, kome ta bo prap. Palim zyrtar, kome ta bo prap. Edhe ishte gjaja me kravat zemra. Jo, ti nuk riur, ti nuk di qa me thonë. Ti s'rinur, ti nuk i kapacitet qa me thonë. Mendimi ju është, ama që ishit 3, ti nuk i kapacitet. Ti jetë se duke ma palu mu, kjo është bullizim me dashur djallë. Palim me fakte. Kjo është bullizim. është palim me fakte. Kjo është bullizim. është palim. 3 veta të knaqen, teksa A di qa do me thonë palim? A di qa do me thonë palim? A e kupton fjallin palim? Kjo është bullizim nga të treju. I vetëmi bullizim asaj që ke botin ndaj Elios. Edhe arsyeja pse ti ke reaguar këtu je kop sistemit, ose s'ka pëlqyer vetja, po nuk don me pranu. S'ka pranu, s'ka pëlqyer vetja në prime. Vetja s'ka pëlqyer. Drejtu si njeri. Jo, kur aspak. A peshesa, po ti ndryshe presidentin Goplusin. Po qysh më skip Ja ke hedhë me tendenca saj. Ja ke hedhë me tendenca saj. Po qysh nuk ki ftohet me tendenca saj. Po normal se ti nuk e bane para se nuk ki e budallis. Po s'ka lidhje. Nuk ka lidhje. Unë nuk i hap këto, si këtu në mund është leo shqit këto, Alba. Luj lojen, unë e luj me gjithë. Nuk e luj vetëm me një njeri. Te nuk ke as kërku falje, nuk ishte tendencë. Vetë jam prime e je kop sistemit e videomontajeve. Sepse nuk dollë pjesa së sa. Jo, sepse nuk doli si që ka dash ti. Ka dole vërteta. Ka dole vërteta, atu video nuk dali me AI, atu video je ti. Unë ja kam përcjell në mënyrë të kulturuar njerëzore. Absolutisht jo. E kemi pa videon. Hajde ta zgjidhim bashkë. E kemi pa videon e të kam pa dhe ty Beniten. Se unë edhe Sasa, ju kemi pa shumë mirë, ju dyja si keni vepru.
Se çfarë flet Benita është muhabeti Benitës. Vetëm diçka e di që unë atë vajzë i kam folë gjithmonë në mënyrë shumë të kulturuar, shumë njerëzore, shumë Ti veç e ke përdur.